Pas pranimit të së vërtetës, zërat opozitar ndaj drejtuesve të arsimit kërkojnë nxjerrjen e përgjegjësive, sidomos për rektorin e Universitetit të Tiranës. Universiteti i Tiranës, çuditërisht në mungesë të dijenisë së rektorit, ka që prej vitit 2020 pjesë e këtij rankimi. Dhe këtë nuk e themi ne, po këtë e thot dokumenti më i rëndësishëm i strategjisë arsimit në vendin tonë, e cila quhet Strategjia Kombëtare e Arsimit 2021-2026. Ministrja që qe në krah të rektorit minimalisht duhet të kthjellohet dhe të kuptonte që ky është një rankim i një institucioni ku strategjia dhe ministria e arsimit e ka cilësuar si një rankim prestigjos, nga ku në 2000, prej 2021-shit, në fakt për hir të së vërtetës, për fat keq, Universiteti i Tiranës kryeson fundin me një grup universitetesh të tjera. Kemi qenë gjithmonë në fund të listës së këtij rankimi. Rektori që po komentojmë sot i Universitetit të Tiranës e ka fituar betejën e tij në krye të Universitetit të Tiranës me tokfjalçin ndërkombëtarizim. Po. Sot Universiteti i Tiranës lihet pas nga Universiteti i Durrësit. Ndërkohë, një tjetër aspekt i rezultateve të këqija të universiteteve tona është edhe transparenca. Shoqëria civile thotë se edhe asaj është mohuar informacioni, sidomos ai për shpenzimet, ndërsa realiteti që përjetojnë studentët është ndryshe. Të një diplom printohet 70 euro për ballë në 3 kopje. Universiteti i Tiranës ka shpenzuar 100.000 euro për bojra printeri vitin e kaluar. Ka shpenzuar 84.000 euro për letra A4. Në studentëve nuk ju ka shkuar as printer, as bojra, as letra. Por ka dhe drejtues të universiteteve që të vërtetën e shohin me optimizëm dhe krahas renditjes vlerësojnë ato aspekte që janë përmirësuar. Ne kemi përmirësimin e të gjithë treguesit. Dhe kjo është lehtësisht e verifikueshme, qoftë për treguesit e nivelit të mësimdhënies dhe të cilësisë së mësimdhënies, qoftë treguesit e kërkimit shkencor dhe të publikimeve, qoftë treguesit e projekteve. Thashë 10 herë më shumë staf është angazhuar në projekte këtë vit në raport me 3 vjet më parë, qoftë në mobilitet dhe në bashkëpunime ndërkombëtare,